Mendoj që është një lajm i cili na bën më undi shumë mirë të gjithëve, për shkak se pas një periudhe organizimi, përkushtimi i gjithë stafit, që sot pas një kohë të kemi nështë vendi i parë në rajon të kemi në autobuzat tonë, Wi-Fi-n, internetin pa pagesë. E kjo iniciativë është më shumë se gjithçka tjetër të bëjmë sa më atraktiv transportin publik. E transporti publik, mendoj që duhet me qenë një mjet i transportit, i cili në ndimon gjithve të kemi një qytet më të pastër, dhe po ashtu edhe do të ndikoj në mirëqenjen ekonomike të gjithë qytetarve. Kështu që po besoj sot të gjitha shtresat e popullatës në Prishtinë mund të shfrytëzojnë autobusin, e me autobus mund të shfrytëzojnë edhe internetin pa pagesë. Është diçka që është pritë shumë mirë kërë kemi marë lajmin, kërë kemi dhonë lajmin vitin e kalum. Kështu që të gëzojmë të gjithë, ne jemi shumë të interesuar që transporti publik të bëhet një mjetë me autobusat e ri, që presim, shpresojmë të përshpejtojmë këtë proces, që procesi i autobusave, autobusat e ri të vinë deri në fund të vitit 2024. Jëm personalisht i angazhum që ky proces, i cili është një proces që shkon përmes Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, i njohur si Bergj, të shpejtohet dhe në fund vitit të kemi flotën e 81 autobusave, të kemi mundësi kështu të japim shërbime më të mira për gjithë qytetarët dhe më precize dhe më të sakta. Kjo është e rëndësishme për neve. Kështu që edhe njerë urime gjithë qytetarëve, urime fëmijëve, urime të moshuarëve, edhe një sen që është të mbo mirë për ditë më të shumë, kemi fëmijë dhe të moshuar cilë të përdorin autobusin tonë. Transporti publik është i rëndësishëm edhe si kulturë për të gjithë qytetarët që ta kenë si alternativë të mirë. Ne kemi bashkëpunim, kemi fillu veç bashkëpunimin edhe me kompanit ndërmarje të mëdha që për punëtorët e ndërmarjeve të mëdha të kemi lehtësira dhe të zhvillojmë si një farë bashkëpunimi ku punëtorët të shfrytëzojnë transportin publik si mjet për hyrje ose darje të nga qyteti. Nuk është një buxhet shumë i madh, është dikon rreth 2500 euro që na kushton në muaj. Po ashtu duhet të thonë që operatori IPCO ka ndihmuar me teknologjinë, e cila ne kanë fut në dhe ato kemi pa pagesë, kemi prej IPCO-s. Jo, absolutisht nuk është mendu, është mendu si mjet promovus, ma shumë se gjithë shka tjetër, që është qytetarët të shfrytëzojnë sa më shumë, të gjitha shtresat e qytetarëve të shfrytëzojnë sa më shumë transporti publik, kështu që jo, nuk kam e pas. Kemi shumë të interesuar, unë e thashtë edhe ma herët, që kemi shumë e interes publik, që autobuset flotës 51 autobusit që i kemi tash të ishtohen e 30 autobus të ri, kështu që kurdo që vinë ata 30 autobus, është të boni punë e madhe për krijimin ose krijimin e hapësirave të reja për autobus, të cilët do ta shfrytëzojnë autobusët, këto janë kursitë e reja për autobus, po ashtu edhe për lagjet, të cilat nuk janë momentalisht të mbulume me transport publik të trafikut urban, do ta bëjmë çmos që me autobus të ri të shtohen këto. Deri në fund të vitit, uroj dhe shpresoj që do të kemi autobusët e ri, me autobus të ri do të shtohen edhe linjat e reja. A do të thotë që ka ndodhur një vonesë në ordin e flotës së ri për shkak se jo, keni thënë se jo, është veç procedurë, e cila nuk është procedurë që varet veç prej neve, varet edhe prej bankës, ata i kanë procedurat pak ndoshta më të ngadalësuame, po i kanë më të sigurta, kështu që jam të bëj çmos që me e përshpejtu këtë proces, edhe uraj për një mes sinqerisht që deri në fund të vitit i kemi autobusit e ri. Se ajo do të varet pak edhe për operatorët të cilët e fitojnë të nderin për autobus, kështu që a i kanë apo jo në stok autobusit. Edhe drejtorinë e shërbimeve publike, Ilirikun, edhe të gjithë të tjerë që kanë participuar që kjo ditë të jetë një ditë
po besoj e mirë për të gjithë neve. Dhe gjysa s'din me përdor vajlesin, po të lëshojnë autobus, trafikur urban, unë 200 vetë në autobus vinë, në mëngjes, në 7 ora, në vjenë punë, që du në këshilë gjysor punoj, 200 vetë jemi në autobus. A kështë qenë ma mirë në ashtë ta me ishtu, një e të linja të reja, ma ndaj... Jo, s'kanë, se kanë tjera punë. Tjera punë kanë.